Falemderit shumë të nderuar zonja dhe zotri, përfaqësues të mediave, qytetarë të Republikës së Kosovës. Sot kem pas një mbledhje të gjatë të kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës, ku kem biseduar për shumë zhvillime politike në vend dhe ku jemi të vetëdijshëm për problemet dhe për shqetësimet që i kanë qytetarët e Kosovës. Dhe mbi gjitha kem folë për një temë e cila ka të bëjë me pandeminë dhe me pasojat e pandemisë. Dua të jemi të qartë që në asnjë vend botës dhe në Kosovë, askush nuk e ka ngarkuar dhe kritikuar ndonjë qeveri për origjinën e virusit, se dihet origjina e virusit, po çdo kush ka pas shqetësim dhe ne kemi pas shqetësim dhe kemi shqetësim për mënyrën e menaxhimit të pandemisë dhe për pasojat të cilat nuk kam rritur që të menaxhoj qeveria që janë kriju për shkak të pandemisë. Do të thotë menaxhimi dhe pasojat realisht kanë qenë një shqetësim i joni si Parti Demokratike e Kosovës. Dhe natyrisht në këtë drejtim kemi ushtruar shpeshherë dhe kritikë ndaj qeverisë nga Partia Demokratike e Kosovës, nga Kuvendi i Kosovës, në media, dhe këtu kemi qenë të qartë. Po mbi gjitha, ne jemi parti e cila ofron alternativa dhe ofron ide, jemi parti e ideve, dhe sot si kryesi e Partisë Demokratike të Kosovës, në këtë drejtim kemi debatuar se si ta ndihmojmë vendin dhe të tregojmë që nuk jemi opozitë e shtetit dhe qytetarëve, po do të jemi pranë tyre. Kur jam tek qytetarët, dua që ti ngushëlloj të gjitha familjet të cilët i kanë humburit me dashurit e tyre, dua t'i falenderoj mjekët dhe stafin shëndetësor, policinë e Kosovës dhe të gjitha ata të cilët kanë qenë vije pare frontit në menaxhimin e pandemisë deri më sot. Ju dini që ne si Parti Demokratike e Kosovës, prej marsit dhe prillit, kem pas një qartësi të plotë se si do duhet t'i qasmi pasojave të pandemisë. Kryetari Veseli, mandej edhe vetë Zoti Hamza dhe shumë kolegë janë takuar me odat ekonomike dhe me biznesmen për të marë qartësi se çfarë do duhet të propozohet dhe në prill të këtij vitit kemi pas disa propozime, cilat propozime realisht nuk janë shtetë nga ana kolegëve në qeveri. Për mujtë të tanë, kemë kërkuar debat parlamentar dhe kemë kërkuar që gjitha partit parlamentare të ullë dhe të bashkëpunojnë që ta adresojmë çështjen e rimëkëmbjes ekonomike dhe ju dini që për mujtë të tanë, disa herë me radhë, në Kuvend të Kosovës ka dështuar që të miratohet pakuja e qeverisë për rimëkëmbje ekonomike. Sot ju kemi ftuar që t'ju informojmë që PDK-ja do të iniciojë një seancë të jashtëzakonshme, sa i takon ligjit për rimëkëmbje ekonomike, ku presim ne që edhe partitë tjera politike do duhet ta votojnë një projekt ligj të tillë, i cili në fund fundit është në mbështetje të qytetarëve dhe të bizneseve. Dhe shefi grupit tonë parlamentar, Zoti Hamza, sot ka qenë pashtu në Komisionin për Financa në Kuvend të Kosovës, ku ato propozimet cilat ne e kem debatuar gjatë në kryesi të Partisë Demokratike të Kosovës, janë amandementuar dhe kanë shtetjen e Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe janë katër propozimet cilat janë shumë të rëndësishme. Në ne do të themelohet një fond i veçant, i cili do duhej t'ju mundëson firmave, ndërmarrjeve, që të paguajnë të gjitha ata të punësuar nga sektori privat, të cilët kanë humbë vendet e punës, dhe shuma e cilat do duhet të jepet, është dikon rreth 300 euro në muaj, për këta 3 muaj të fundit, me që ka një numër të madhë të qytetarëve në Kosovë të cilët janë prekur nga një gjendje e tillë dhe është fjala për muajt shtator, tetor e deri në nëntor,
sipas kalkulimit ton, do duhet të jenë dikon rreth 30.000 njerëz të cilët përfitojnë prej një fondi të tillë të veçantë. Së dyti, duam që të themelohet një fond prej dikon rreth 200 milionsh, dhe ky fond prej 200 milionsh do të jetë ndihmë direkte e bizneseve në Kosovë, ku mjetët do të shpërndahen në formë të grantit, ku mjetët që do të merren nuk do të kthehen prapa si janë grant, dhe ne mendojmë që është mënyra më mirë për të menaxhuar pasojat e pandemisë në ekonomi, dhe si pas një kalkulimi tonë, mbi 50.000 biznese do të mund të përfitojnë, ndërsa mënyra se si do të shpërndahen këto grante, do të ndohë përmes një komisionit të posaçëm, ku do të krijohen kriteret, dhe këto kriteret do të duhet të aplikohen. Së treti, temë kryesore në këtë vend ka qenë, a mund të kenë qasi që do të ardhë në atë trustin penzional dhe të tërheqen 10% të trustit. Propozimi jonë është kjo duhet ndodhë, por propozimi jonë ma konkret është që këto mjetët duhet të kompenzohen nga ana e qeverisë, me qëllim që kur dikush një netarme do të balafaqohet me pleshëri, ta ketë atë budget, t'i ketë atë mjetët cilat i ka pas diri me tash, dhe se fundi, ne mendojmë që duhet të eliminohet plotësisht, kështë propozimi unë i 4, të veshëja për landën e pare cila prodhohet në Kosovë. Këto propozimet cilat i kemë diskutu gjatë në Partinë Demokratike të Kosovës, tashmë janë pjesë edhe amandamenteve të ligjit për rimëkëmbje ekonomike, dhe mendojmë që është mënyra më mirë që të ballafaqohet Kosova në një kohë të dimrit dhe të rënjes ekonomike, me që si pas kalkulimit tonë, shuma cilat do të jetë në dispozicion në funksion të qytetarve, ndërmarive dhe të sektorit privat, mund të jetë dikun rreth 400 milion eurosh, dhe besojmë që me këtë do të shpëtojmë ekonominë tonë që mos të goditë deri në pranverë. Kjo është arsyeja kësaj konferencë për shtyp, dhe kjo është debati të cilën ne kemi pasur në Partinë Demokratike të Kosovës në këto 2-3 javë të fundit, dhe mua mbetet që të falenderoj zotin Hamza edhe shumë ekspertë të ekonomisë, të cilët realisht kanë mundësuar që ta kemi një qartësi të plotë se si të ballafaqohemi me një sfidë sikurse është ekonomia në një kohë të pandemie. Unë ka që patër, në atërishë nëse ju keni pyetje për tema tjera, jemi këtu. E dyta është, kur keni me thirë seancën e jashtëzakonshme për më shqyrtu prej kliqit, se dhe pyetja e tretë ka të bëjë me pozitën e presidentit, a keni marrë ndonjë ftesë nga qeveria për më taku edhe për më bisedu për presidentin arshëm? Mendoj që sa i takon pyetjes para, kem pas koordinim me kolegën qeveri, po, kem pas koordinim dhe ne jemi të gatshëm që seancën të aftojmë të premten dhe të premten të miratohet pakuja për rimëkëmbi ekonomike, duke i shtu edhe këto 4 propozimet tonat, cilat kanë qenë të diskutuara gjatë, dhe cilat në fund funit ja ndryshojnë shumë thelbin të pakus për rimëkëmbi ekonomike. Ju dini që vendet e rajonit i kanë miratu 3-4 paku, dhe ju dini që kjo është pothuajse pakuja parë mirë fillt, nëse nuk i kemë parasysh disa prej vendimit që i ka marrë qeveria gjatë verës. Prandaj këtu jemi të vendosin në këtë temë. Sa i takon temës presidentit, ne kemë debatuar kohëve të fundit në Partinë Demokratike të Kosovës këtë çështje dhe duat t'ju sharoj edhe njëherë, që ta kuptoni drejt qasin tonë. PDK-ja është në opozit, mbetën me opozit, po janë 4-5 tema
të cilat janë të karakterit nacional, ku kërkohet konsenzus nacional. Një teme tjilë është kjo, pako e rime këmbis ekonomike. Një teme dytë është edhe zgjedhja e presidentit. Presidenti i cili zgjidhet në kuvend Kosovës, nuk është vetëm presidenti i partive që janë në qeveri, i shumicës parlamentare, është presidenti dhe opozitës, edhe krejt qytetarëve të Kosovës. Pra ndaj nëse ka kërkesa prej kolegëve që janë në qeveri, që ta marrin në mbështetjen e Partisë Demokratike të Kosovës, ne jemi të gatshëm që do të tulmi dhe të bisedojmë. Por në atë rast kur kërkohen votat e PDK-s, edhe kandidati duhet të jetë i Partisë Demokratike të Kosovës. Ne dimë që presidenti i vendit është presidenti i vendit, është kreju i shtetit, po ju deri po ashtu që këtë mandat e ka pas presidenti Thaçi, i cilën kaluarën ka qenë kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, i cili ka hek dorë prej pozitës i kryetari partisë dhe është bo presidenti vendit, dhe nëse dikush kërkon mbështetjet të PDK-s, duhet të adin që gjykata kushtetuese ja ka ndërprerë atij mandatit dhunshëm, dhe ne duam që me votat PDK-s ky mandat t'i takon Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe s'kem vota për asnjë kandidati cili vjen prej partive në pushtet. Çfarë po mendoni? Un jam ai cili mas pak ti ka pas dëshirë që ta merr një pozitë të tillë. Dhe mas pak ti ka qenë përgatitur që ta merr një pozitë të tillë. Po ka qenë dëshirë dhe vendim me i kryetarit të veseli që të mi bartë mu përgjithësit, si ushtrosi detyrës, dhe unë jam kryetar në detyrë, dhe gjdo herë kur kam marrë vendime, ju kam qëndru mrapa vetë, por kësa herë vendimin për mua kanë marrë të tjertë, kam i qëndru dy fish në atë drejtim, dhe nuk e kem këtë dilemë se kush e votheq Partinë Demokratike të Kosovës, dhe jemi shumë njës kolegëve në kryesi dhe kolegëve në grupë parlamentar dhe struktura partisë për mbështetjen dhe solidaritetin. Dhe për mjë hek juve marakin përgjegje me shembuj, e dini që edhe kur zëti Thaçi është gjithë president, edhe e mrena një dite ka lanë dëtyrë në kryetarit partisë, dhe Kadri Veseli e ka pas këtë pozitë që e ka më nësët. Edhe në atë kohë PDK ka funksionu shumë mirë, dhe jam e sigur që do të funksionon edhe sot. Nuk jem pa përvojë dhe nuk jem pa traditë. Dhe nuk janë situatët që ka ndohë para 100 vjetë, po ka ndohë para 30 vjetë. Falemderit shumë për lek. Në rregull jemi? Falemderit shumë. Mirëpafshim.